Mirëdita, mitë e mikë të YouTube-it. Sot po e prezantoj një palë papuqe të punuara dhe këto me dy shtiza, të cilat kanë filluar këtu në maj. Unë këto i kanë filluar me 17 syçka dhe kam marrë duke e shtuar në ansore. Këtë video, se si bëhet kjo papuqja, unë i kam shpjeguar dhe më përpara në një video tjetër, të cilën atë e kam bërë me vrima këtu në anë, në të dy anë dhe kësaj kolonës këtu. Kurse këtë e kam bërë pa vrima, e kam punuar në një mënyrë tjetër. Kjo është punuar me dy ngjyra, me gri dhe me të bardhë. Nuk kemi ardhur deri këtu, te mesi i këmbës, ja. Deri këtu. Dhe pastaj kemi vazhduar kështu drejt. Kjo vazhdimi i kësaj bëhet në mas të numrit të këmbës që kemi. Këto papuçet që kam bërë tani, këto janë për numër 39. Pastaj siç kam shpjeguar dhe më përpara, e filloj me qepim këtu te themra. Te themra. Vim deri këtu, afër majës, vim këtu. Dhe pastaj gjilpërën e shkojmë drejt, dhe të kjo cepi tjetër këtu, dhe në mënyrë që të tërheqim fije dhe majët në dali rumbullake mos në dali me majuc. Në qëse do të tjepim kështu drejt, atë do të dali me majuc. Kërë tërheqim dhe rumbullake. Ja, si që ka dalë kjo këtu, ka marrë dheri këtu, dhe pastaj kam tërhequr fije dhe kam bledhur. Blidhet në atë mënyrë që nuk ka nevojë të qepet më domos që mos duket në një vrim. Ja, kjo është e papuçja e mbaruar. Ja. Edhe pjesa në mbrapa. Të themra. Papuçet me dy shtiza bëhen kollaj për ata që din të punojnë me shtiza. Unë ju falenderoj shumë që ndiqni kanalin tim. Dhe miru dëgjofshim në video të tjera dhe në modele të tjera të bukura.